Është arrestuar pas rreth 15 orësh autori masakrës në Daqë të Shkodrës, 33 vjeçari Miklovan Parubi. Policia prangosi autorin e vrasjes së dyfirës shumë pranë banesës, ndërsa në pranga ka rënë dhe një i dyshuar si bashkëpunëtor, Marcel Shpiati, i cili ka fshehur pak momente pas vrasjes së autorit të krimit. Ngjarja ndodhi në një lokal në Daqë gjatë një loje pokeri, pas një konflikti mes autorit dhe një prej shokëve të tij, Ndok Marku. Sipas dëshmitarëve në vendngjarje, Parubi, që njihej si përdorues droge dhe me probleme të forta emocionale, në çastin e krimit kishte konsumuar dhe një sasi të konsiderueshme alkooli. Mësohet se ai ishte larguar pas konfliktit dhe është kthyer i armatosur me një kalashnikov. Ai u ka thënë klientëve në lokal se do t'i vriste të gjithë dhe ka derdhur mbi ta një karikator me fishek. Në momentin kur po vendoste karikatorin e dytë, pronari i lokalit, Ariet Saiti, ka ndërhyrë për t'i hequr armën, por fatkeqësisht ka mbetur i vdekur në vend. Plumbat i kanë marrë jetën dhe Gacalin Kopshtit, 29 vjeç. Ka dhënë shkumoj. Çfarë bëni? Katër të plagosurit Ndok Marku, Vincenc Kopshti, Alex Prendi dhe Kita Smolla, të gjithë të moshës 26 deri në 40 vjeç, pas ndërhyrjes kirurgjikale ndodhen jashtë rrezikut për jetën, ndërsa plumbat i kanë prekur në pjesën e poshtme të trupit. Gjendja aktualisht është e mirë, janë jashtë rrezikut për jetën, po mbahen në mbikëqyrje. Kryesisht janë në regionet e ekstremiteteve të poshtme dhe të sipërme. Policia sekuestroi dhe kamerat e sigurisë, të cilat kanë filmuar të gjithë ngjarjen, ndërsa thotë se autori ishte në gjendje të rënduar psikologjike në momentin e krimit.